drejtu kulukat, por çka ka ndodhë me zonjën Sofije dhe me zotri Salion, unë nuk e di, por unë i ftoj ata në skenë tani. A i kom frimën e? A, po mirë, mirë, këkën, ha? A i ke fshi, a? Po, po, mirë. E, mirë, qashtu. O vin vaporët moj nëne Bregut detit. Ja që ko marrë ma fërdi, ja? O dile shifni moj nëna Qertë mretit. Kryetar si je? E i mirë? E një lodhë? Si jeni? E një mirë? Keni, ja si një. Trum për ki. Edhe unë në rregull, edhe femi në rregull është. Knejs për këqyri? A po të pijet? Valla nej të tret mund është me i rru. Si të dush. Në, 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 të tret. Kuku, në, bre. Eh. Moj nana. Qyre çka po tham? Me këtë punë, pa pare njeri nuk jetë, a pëtin? Po ty me më ha që fita që atë shumë jurë, sa me me gjallë? Lesh hesapi! Ty me përpara, të për të më ha ma herët, nuk u ka keq ke puna, ka shumë mirë. U bajke kolona dhe në Fushë Kosovë, për me prit në rënë murru, që para me ndë, dhe e rrush ato të fundit, këti parit i dil keleshi, alo, apet, të vi keleshi murru. Po, nuk është si të nërë, të nërë interesant, u rrit ke me leshi ma fort, qysh nuk e di zarë tash. Ai ka kohë njerë stresja, nuk e di hiç për rritet leshi. I jetë, i të grima, ai së një këshe. Po, edhe qëta politikaj tonë, lesh e kam bon të në unë, valla. Bile, bile, thash, qa shumë lesh që kanë bon këtë Kosovë, thash me pas bon me shpall në tender, a din, me shku me rua ta lesh, unë isha bon milioner. A din me pas fitu ta tender, po. Amo, për me ra puna krejt, që mos me pas punë, mo, pe, për më mos me pas buk, pe kësaj pune, pe si dole këta kollerat me ka dy kime, i ke po, Çka me rrunë ta? Po, apet mirë, bre qatë verë, se nuk është keq. Nuk është keq, mirë, po bëhet. Ha, e shkreti, kë ka shku edhe që ke. Shkem shka bojmë. Deken e ke ma nga se këmishën e trupit. Ha, Po më dhimet bili të kish prit që të farë demarkacionin. Keq valla. Bili të kish prit i shkua ne me liberalizim të vizave, kërkush s'e kish mutë. Po shkem shka bon, ishalla Zoti jau shton gajretin. U plakën si fëmija për me të pritet rakatet. Ka i keni burrat? Vëllai hoxh, edhe burrat edhe gratë këtu krejt bashkë trumulluqim. Hajde, ulu, hajde, ulu, ulu, ulu. Hajde se në këto situata ku të mujmë. Po, ulu, s'është problem. Shka vje pi Zotit, welcome bre djalë. Ja, qashtu. Qashtu është hoxh, shka vje pi Naltit, na veç du të me prit poshtë, lëp. E shka jeni me gajret? Jem të miqës. Jo, atë Sabrit jeni a? Ja, të Shabanit. Shabanit. Po. Allah hile, bre djalë, a ke i ri? Ja, i vjetër u ka, Allah, i vjetër u ka, po... E këna renovu pak, tash duket si më ka i ri, nuk u keq. A shpejt shkoj, a? Shpejt, valla, për 2 javë ditë, shkoj. Garant edhe ju e këni këqyrë, mirë. Valla, i e këqyrë, po qysh po tham, si qojsha në 6, e visha, nuk ja dojsha sy dhe në 10, se për me të pështër po bojnë hile. Ty li farë mjeshtri. E, qka pat bre se diq? Kush diq, hoxhë? Qysh, ti e din mërë kush o dek? Kush ka di mërën kush o dek, për në lokal dek? E djali mirë, as une nuk e di kush o dek. E po ti vetë pa thu kush diq, çka di unë kush o dek? Po qëre karrika dhe peshkiri këtu këtu, kë ka dek dikush? Mos kesh më të po, me se na po në huaj. O, ti apetit që unë jam berber. Po? Edhe normal këtu të i rrua ne këne ky lagët, duhet me qitë me terë, se në rruj, rruj. Aha, Po. rruj. Po, po. Kjo bre djali mirë, dej sot kërkush ma ka lëshu mjekrën për mu mrruti mu. A tho? Po, bra. E, s'pas ki zatet naj farë, unë leshi s'ta këshu mjekrën me gjithë lesh. Apo Po, lesh a? me gjithë në staqe. A, vazhdoj me një rrubje. Që është do mush bre? Hajde, po, qashtu. Mirë, pshte të pak. Që të rruj shka mikrofoni? Qashtu. Po të rruj vishtë në shmajt, e në djathë të rruj mësi ta hije ta kryme misionin. Ka qarro, ka qarro. A ka mundësi të një bo gësh e kështu, e kështu, të, të, e mirë. E kështu, është ti, a punon Ja, kuna, po po punon, dy a po bën? Une, une, punoj kamarier në rrugën B. Po, a, po ka punë, a po ka punë hiç. Vallaj bre djali mirë, punë s'po ka shumë. Dej në ora 10 i këna bo kafet ka 50 cent. Oh. Mas orës 10 ja këna gju për pjetë 1 euro gjys. Mirë po, mirë shumë. Qysh më unë kamarier o budalla, me visari me jenë për, për, për klasifikata? Hajde! Fal, falon se në është me, po, din, kështu po do kështë i rojtën bre. Po, më ka ru, djem të tezës më kanë ru. Oh, Se i kam bildera më rujtë. pas kanë ro mirë. Alla ile, me të, kall, me të vetë shka. Po, viç vetë, viç fal. A po ki punë me lesh? E, vallaj, oj, ka pas, ka pas, nuk po keq, po... Ju, ju nuk po, se, qyre, ka ndryshu, puna e, puna e leshit ka ndryshu. Qysh me ka ndryshu? Po. Po, leshi këtë në herë ko ma i mirë. Ja, pe qyre, aq leshi ja kon njëjtë si të njëherë si tash, po njerëzit janë ko pak ma ndryshe tash janë më leshi. Nuk e ka Qyra ti mund të mund kallëzu për lesh, ha? I këtë në herit. Pse? Kala, kala si po më prej që të. Vazhdo, vazhdo. Ditë sotit, ja ki punë ti, ja kërkosh heq. Pse po thua unë kam punë? O ti djallë, në këtë Kosovë, në tana unë të bon lesh, ja ki me ti, ja kërkosh heq. E, aq, se s'ke këtu në vica ceka më heret. Qaq lesh që u bon Kosovë më pas fitu të nderin, unë isha bo milioner, po... Po ty s'ta japin të nderin, po ty ta japin leshin, a djali mirë. Më s'po të dhem. Ja, heq. E qa? Mhm. Mhm. Vazhdo. A po pagun ta tem Allahile, për shtet. Po qysh paguj ta tim që... Qa po baqet janë altë? Po të rruj që kanë altë. Po një morë më rru, po është janë altë. Po ke i far, i far beteri. Po çfarë beteri, më bëj... Ku ko zemra më drejt, po është kjo po sa karri. Qërë, qërë. A të më qita si pudinke. Po ti, po ti oj zibidi nuk je rru kur je hidha onër e përruhesh që tash bigdica. Kush, vizllimi më bo. Po ti a nuk po të rruhet e shtëpia. A nuk po të rruhet e shtëpia të rruhet dresh që të rruhet, a nuk A, po të më rruhet e shikoj, shtëpia. më Si duhet të shikoj, më shikoj. E që duhet poshtë, e që duhet poshtë. Ti a nuk po të rruhet e shtëpia. Shefi, Tani sa? Sa kushton që ke rroj jashtë e brada? 3 euro. mrana jo, e viqë. E tha jo, se më murru 3 euro ti në qytet. Shefi, na, më shikoj, më shikoj, më shikoj. Doren, Më shikoj, më shikoj, Që dore për, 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 pe ta hong të drejtë që e kryet. Erdha pak më rru, më bo ma shmeki si këta tri. Qa dhe ti da më rrua? Edhe unë du më rrua? Po? Mu më ka rru dreqi pikuri martu me ty. Ve, e, edhe ke gjithë. Mu e bile më ka rru dreqi në terën. Se me pakone mirë. A, a se ma- s'muti- s'muti Qyre, më ta las, Erdhe këta të terën. rrimes, këqyre i katastrofë. Erdhe këta të rrimes. Qa ka të bo të rryme? Nuk e këputën, qa shumë bërë sa keni, as nuk e meritoni as me ja këput, e prejtën telin. Ra, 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 atë, po. Qyre i katastrofë. He, Qyre ky ujt, e i katastrofë. shka ky ujt? Ma dhani gotu në pje, qysh shka? Shka, Nere, nuk e këputën. I lëshun qesh në ketë, tha që hadreshe që me rujt, se këna pagu që 3 vjetë. Po? Qyre i bërlogët. Ka A bërllog? ta nuk na këputën. A ja u këputën bërllogët? Jo! Shka? I murën ata të bërllogit i gjëtën në shpe, tha se ka ki bërlloga, se këna pagu që 8 muj. Ta hong të drejtë që kujt. Këto nuk i kryn obligimet, tani e Kosova keqe, e keqe, e keqe, me shku në Zvicër ai pagun, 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 e ma një hri se të... Të në të të deja. Po ti vjen marre, po ti do të mi pagu këtë minimu shtetit tënd, je veç të në kohën e kesh, e kesh, e kesh, vjen rruhesh 3 euro, ti 3 euro i shorë muj, I shorë muj ujt, me pagu ujt që pin ujt në jesh që të Më falësh pak? A, Le më shumë, më shumë, a më shumë, ja vone, ja vone. A me lokalin, mirë, shumë që të A më me mbyll lokalin? Më varet pse dhe qysh tek. Mbyll lokalin, hajde të na 10 euro kije se kisha me rru të shpia jonë se u mush shpia lesh. Po mere, hajde të shpia, qashtu, që unë i ma shtu, qashtu. Hes, hajde se na u ka bo shpia lesh, pa pagu ato, pa pagu me ta humë të dreqi. Pe, ki i shpia, shpia, që shpia?